Përfaqësuesi ligjori Enkeleda Libeaj nuk do të ankimoj në kas regjistrimin e koalicionit Bashk Fitojmë dhe atë të Aleancës Liberale të Djatht. Në këtë mënyrë i hapet rruga dhe plotësimit të listave të kandidatëve nga të dy fraksionet e Partisë Demokratike. Madje edhe vet Alibeaj, pas marrjes së vulës, ka siguruar dhe selinere. Këtë të hënë takimi me deputetët që e mbështesin, nuk do të zhvillohet në kryesinë e kuvendit, por në ambientet të cilve u ka vendosur edhe siklën. Së bashku me kryesinë, PD-ja zyrtare do të diskutojë emrat e kandidatëve. Deri më tani janë zyrtarizuar 19 emra në garën për kryetar, por nuk ka të dhëna për këshilltarët. Afati do të jetë 26 marsi, pas së cilit konfirmohen listat nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe i hapet rruga edhe modelit të fletës së votimit.